Hadithi numër 26 nga Ebu Malik el Harith ibn Asim el Eshari radiallahu anhu, për cilët se i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: pastërtia është gjysma e imanit, besimit. Elhamdulillahi, falënderimi Allahut ja plotëson besimtarit për shohin e veprave. Subhanallahi velhamdulillahi, lavdia dhe falëndërimi Allahut e mbush gjithçka në mes të qieve dhe të tokës. Namazi është dritë e zemrës, sadakaja lëmosha është dëshmi e besimit, durimi, sabri është shkëlqim, kurse Kur'ani është argument për ty ose kundër teje. Çdo njeri kur gdhin, shpirtin e vet e shet, e shpeton ose shkatron, transmeton Muslimi.